تعشر ميت كدا يفيش دقاتي لتاني مبت سا كام سرفوار ندو بيوتا برتو دا منصرو ادا يوفا ساسي دوكت ادنغا اوفر رتسيتا Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët. Përsërihemi sot së bashku edhe për një tjetër recitë. Sot do të përgatisim një nga hamburgerat e preferuara besoj se nga të gjithë. Do të përgatisim kadaifin me krem, por këtë radhë do të shtojmë edhe pak sherbet për ta bërë edhe më të shijshëm, edhe më të butë, edhe më të mirë kadaifin. Pa më përkohë, vazhdojmë me përgatitjen e kësaj recite. Në total do kemi nevojë për 400 gram kadaif. Dhe më preferoj në këtë recit të përdor nga kjo kadaifi që shitet kështu në tepsi i pjekur. Edhe pse është i pjekur, kjo kadaif nuk ka fare i ndyrë mbrinda, duhet që ta shtypim në këtë mënyrë, ta coptojmë copëzat vogla dhe ta fërgojmë edhe pak duke i shtuar mbrinda i ndyrë. Pasi nëse e lëmë vetëm kështu, nuk do na dalë fare i mirë kadaifi. Vazhdojmë njëherë, tër kadaifin kështu e coptojmë në copëzat tinta. Njëtën recit mund që të pregatitni edhe me kadaif të thjesht, të papjekur fare, vazhdoni edhe atë e shtypni kështu në këtë mënyrë dhe e fërgoni vetëm se du të fërgoni pak më gjatë se sa këtë kadaif. Ki pasi është pak i pjekur, i duhet shumë kohë e shkurt për të skuqur. Si që kemi coptuar kadaifin, vazhdojmë që të bëjmë gati tani shërbetin, nuk kemi nevojë për shumë shërbet, Por së do që ofë duhet që të zijim, një gotë 250 ml me ujë dhe një gotë, më falni një gotë 250 ml me sheqer dhe një gotë 250 ml me ujë, i bëjmë bashkë në një tenxhere. Për para se të avëndojmë në zjarë që të zihet, për zijim pak që sheqeri të tretet e ujë dhe vazhdojmë e zijim shërbetin dikon për 10 minuta. Ndërkohë vazhdojmë që të fërgojmë edhe kadaifin. Për të fërguar kadaifin, do kemi nevoj për margarin ose gjalp, por është më mirë që kjo recet bëhet me margarin. Në total, do kemi nevoj dikun për 200 gram, kjo është 250 gramshe. Një pjesë dvogël do të largoj anësh, dhe këtu dikun prefersisht 200 gram, do t'i shtoj në inën ku do të fërgojmë. Vazhdojmë tani në zjarë. Zjarë gjithmonë duhet jetë mesatar, asnjëherë nuk guxojmë që në zjarë të lartë, të fërgojmë gjërat, sidomos kadaifin. Prisim njëherë, derisa gjalpi të shkrihet tërsisht. Si që gjalpi shkrihet, vazhdojmë që tani këtu mbrinda të shtojmë kadaifin e coptuar. Dhe tani kështu në zjarë mesatar, duke e përzier, duke i qëndruar këtu afër, vazhdojmë e fërgojmë kadaifin, derisa të apin tër gjalpin, dhe të fillon që të ndahet përsëri kadaifi, Si kur ishte në fillim, pra të bëhet ashtu edhe njëherë, të ikon 4-5 minuta mjaftojnë për të arritur rezultatin që po e kërkojnë. Për kadaifi, do të shtoj edhe një vanilë sheqer. Dhe tani të ikon pas 5-6 minutave, kadaifi është gati, e ndalim zjarin. Njëtë edhe shërbetin e kemi gati, e kam larguar dhe e kam lënë që të ftohet pak. Largojmë tani edhe kadaifin. Shërbeti është zier, nuk duhet që tjetë edhe shumë i rand, pra të zier dhe e lëmë që të ftohet pak. Pasi është fërguar kadaifi mirë, e kam larguar nga zjari, tani vazhdojmë që të kadaifi të ashtëm shërbetin, por shërbeti është i vakët. Me njëherë përzijim, që të përzijat kadaifi në shërbet. Në këtë mënyrë, do në delë shumë më i mirë kadaifi. E di se herave tjera ja kam sjellë recetën, por pa shërbet, këtë radhë vendosa njëherë që ta provoj për viti, dhe pasi me pëlqeu shumë rezultati se si doli kadaifi në këtë mënyrë, vendosa që ta ndaj recetën, tani edhe me ju. Pra e vreni, si e ka tërhik me njëherë të shërbetin, Kadaifi është një mbërësir që tërhek shumë shërbet, andaj mos keni merak se do ju mbetet i qullët, sepse nuk do mbetet ju garantoj. Sot, kadaifin unë do të bëj në tepsi, por ju mund gjithë mund të bëni ose në gota të servoni për një person, ose të bëni kështu si unë në tepsi më të modhe. Gjysën e kadaifit, vazhdojmë të një shtojmë në tepsi, tuk e shtypur kështu mirë, por siguroni që do e vendoni gjysën. Sepse gjysa tjetër do në nevojitet për pjesën lartë.
Tani vazhdojmë që ta pregatisim edhe krimin. Tani vazhdojmë që ta pregatisim krimin. Në total do kemi nevojë për 1 litër qumësht. Vazhdojmë që qumështin ta mështojmë tani në një tenxhere më të madhe. Vazhdojmë tani që mbrenda shtojmë 2 të kuqe të vis. Shtuam një, edhe një tjetër. Përzihemi një herë. Tani të qumështit do të shtojmë 10 lugë gjile të plota me sheqer. 3 lugë gjile një shiste. Ose gustin, disa i thonë gustin. Përzihemi një herë. Tani shtojmë edhe 3 lugë gjilla të plota me miell. Shtojmë brenda edhe aromë vanilje, dhe unë do shtoj aromë vanilje nga kjo lloj. Ju mund të shtoni edhe vanilje sheqer, por kjo jep shumë aromë nëse mund të gjeni. Vazhdojmë tani që ta zijem krimin. Tani në zjarr mesator, duke qëndruar këtu afër dhe duke e përzier që të sigurohemi që krimi nuk do të nëngjitet, do e zijem derisa të filloj që krimi të na troshet. Tani që po fillon të troshet, duhet që ta përzijem pa ndërprerje, derisa të fiton trashësinë e dëshiruar krimi. Tani më që krimi ka fituar trashësinë e dëshiruar, me njëherë ndalojmë zjarrin. Por vazhdojmë e mbajmë krimin këtu në zjarr të ndalur. 75 gram margarin që larguam në fillim të videos, që e larguam pra kur e fërguam kadaifin, vazhdojmë tani shtojmë këtu te krimi, pasi krimi është vari nxeht, margarina të shkrihet me njëherë. Përzihemi mirë. Me njëherë të krimi vari nxeht, shtojmë 250 ml krem pona për ëmbëlsira. Vazhdojmë që ta rrojmë me mikser për 4-5 minuta. Tani krimin vajt, nxeht, vazhdojmë që ta shtojmë mbi kadaifin. Tradicia e krimit është ideale dhe kjo krem është nga krimat që ne preferojmë më së shumti. Tani mbi krimin vazhdojmë që ta shtojmë pjesën e mbetur të kadaifit. Të dashur miq, tani kadaifi është gati, por për mbi unë do vazhdoj që ta mbush me arra të bluara. Ju po deshet mund të lini kështu si është, të shtoni kokos, gjithë shka si pas shijeve të juaja, por unë preferoj që të shtoj ora. Pashtojmë mbi kadaifin, të shtrojmë ora të bluara. Unë do shtoj dikun 100 gram ora, por ju mund të shtoni atë sa keni dëshirë ju, dhe si qëtash mund të shtoni gjithë shka tjetër, si pas dëshirës e juaj. Dhe tani të dashur miq, ëmbëlsira për ditën e sotme është gati, gjithë shka që duhet të bëjmë është që të prisim. 2-3 orë në frigorifer, të ftofet mirë, të shtrëngohet mirë, dhe sa më gjatë që të pushon, aq më e mirë dalën përsira, pasi ashtu e thith të shërbetin brenda dhe tër krimin që e kemi pregatit. Dhe pasi që të ftofet, si gjithmonë, si në çdo video tjetër, edhe në këtë video, të ju demonstroj edhe nga afër, se si duket ëmbëlsira e përfunduar.